Pori po duhet të reflektojmë që të fundit në aspektin e kushtetueshmërisë. Teorikisht ka një thatë ju Qendran, praktikisht nuk ka logjik. Nëse ky zotëriu i jep durësie, pse ka me bu matematika me citni kryeministë tjetër? Nuk ka logjik edhe plus mesin 7-8 muaj. Nuk ka ne vlerë. Mirë po, nëse ju po folni se Albin Kurti pe i ka përgjegjësisë, nëse emërohet dikush tjetër me mandatin e njëjtë, për shkak të përgjegjësisë për dëmin që ka bërë gjatë negociatave, a pi animoni dhe ju mik përgjegjësisë, tu janë mundësuar me ikë prej këtij procesi. Jo, se propo, jo, se proces. E tash po ndajmë. Ai lam mos më ndryj. Ai lam mos më ndryj. Kjo i bjen njëjt që do të thonë ju po shpëtoni prej këtij procesi sepse fiks çat ditë kur Kosova ju ka mohu ose spoku nuk është fut në agjend, që ka qenë një disfot kolosale kësaj qeverie, ju keni zgjedhur bashkë atë ditë me përullu lojmin pak më të madh se lojmin e disfotës, pro dorkën e famshme. Do më thonë, kjo veç se është një lëj, a me qëllim, a pa qëllim, po një amnistim kohë gjaj madh i qeverisë i Albin Kurtit, pro edhe shkur janë proces zgjedhur këtë ku, kur është në pikën më të ultë mundshme në aspektin ndërkombëtar këtë qeveri, e amnistim për gjitha këtyre, sepse deri zgjedhet qeveria e re, presion më Albin Kurti nuk ka, edhe këtu tema në media nuk shfaqen, sepse ka më shfaqur tash tema tjera, kush me kënd, koalicion, eksimohet e tjera. Ju thot Albin Kurti ka bërë transdi kombëtare. Unë e pajtuna, veç kryetari yt, po thot nuk kemi vijat kuqe. Qysh është tash, me pos, mos me pos vijat kuqe me njerëz që kanë bërë transdi kombëtare. Këto s'me kuptoj. Se ja është transdor, ja kom vijat kuqe, ja dyjat nuk shkojnë. Do më thonë, këtu janë kogja do... A moj me lëshu si vidë vijat e kuqa jo? Ma në shlutna. Vidë 16, regjia. A ka vijat kuqe PDK-ja për qëtë njeri që e ka dështu? A e ke ndëgju njëtën tonë që so vjetë mirë është me gazetari najkon prej PDK-së. Qoftë edhe kryetartë para me prej Hashim Thaçit e Kadri Veselit e Enver Hoxhës në procesin kur ka qenë UD, e me, po edhe zyrtarë tjerë, edhe unë kur kam qenë nën kryetar 11 vjetë, që ka thonë kemi vijat kuqe për këto se për ata. Ju që kemi pas kërmplet qasit hapën, po e kemi pas një varparime që pjesët e trashëgimisë tonë politike. Duke i ekskomuniku për mes soj forme, partit politike, që kemi vijat kuqe për këta, kom konsideru dhe konsideroj që ne i ofendojmë votus të tyre, të cilët janë si nabre shqiptarjen, të Kosovës janë, mund t'jem familjarë të unë. Dhe kur ju thuti, me juve e kam vine kuqe, është për një farë admitësimi, në cilën nësë dëshiroj me kontribu, sepse konsideroj që nevojën matë madhës sot shëshria kësovare e ka depolarizimin edhe afrimin mes njerëzve dhe me votut lirë. Për me e authy... Po do me lëshu një video? Veç ta përfundoj. Ka pos vijat kuqe LDK-ja, ka pos vijat kuqe OK-ja, ka pos vijat kuqe Vetëvendosja, parti tjera. Kretë, zakonisht me PDK-ni kam pos vijat kuqe. I kam fshija ato vijat. Po, që kur që ketë skandullë që në votu marveshën ndërkomtare, sepse është një pare në budget, edhe këtu mujna më pajtu, pyjtjarë pëse si ke votu një vjetë e kusur. Në më pas ke botë dëmë, kërë si ke votu. Shë që është mirë, më falë, po është pëllëm, është mirë për një parti politike, me i posë zakonisht një qëndrim për një sajnë, një gjithë mund dë. Edhe për një të në tim, dy qëndrime, vështë kështu, për në që si observim.